Seleksioni kombëtarës shqiptare nën 16 vjeç, drejtuar nga menaxheri kombëtarës së madhe Alban Bushi, kryeson turneun ndërkombëtar miqësor mes bashkëmoshatarëve të tre seleksioneve kombëtare nga Malizi, Armenia dhe Kipro. Shqipëria ka nisur këtë turne me 2 fitore në po kaq ndeshje të luajtura, teksa ka mundur 3-1 skuadrën malazeze në ndeshjen e parë dhe 1-0 skuadrën armene në ndeshjen e dytë. Armenia është skuadra e vetme që ende nuk ka mundur të marrë asnjë pikë në 2 ndeshje duke regjistruar 2 humbje. Ndërkohë, dita e tretë që zhvillohet të martën në mesditë rezervon përballjet Shqipëri-Kipro dhe Armeni-Malizi.